Brother, ku më gjithë, sa e hapa. Na hehe, Mirë, ma si je? Koqa të të lërës. Ku je, Jo, më? për zotin, ju shkrujt apo nuk ju del telefoni. Ju del telefoni, nuk e hapin. Po sigurt nuk rrejnë, se janë çunat serioz, janë nipat e një shoku temin, nuk ka shans me të rrejt. Vajë si kanë si u konë në rrugës. How is? Ja, me mu jetu fole me. Jo, me gjithë karat, as vetë se di, qa bonë? Di tash isha të bëj vokal. Për zotin që të si. E ka si më zëtën të. Jo, më sa i më. O, shok, pa nderit, o, vlla. Rruga. Luka Sport, s'di është me lezuar, Sponsezano. Qa bonë ati? Hiq as. Është mirë. Se i fort kjo shohë, vlla. Ke qa ban o burr, duro tani, duro, se ndjem serioz. Të kam vlla, diçka ka ndodhur, mos paragjyko kur. Thank you, faleminderit, on shqiptar, bile, s'di as çfarë, të më qysh ishe pa lojë, o vlla. 49 nivel. Bravo, veri, bravo. Kam tu të alla, po qa 49. Nuk. Shumë i forti. Po ne më zovë mundi. Të ka so fama. Gusti, respekt. E, o, sa jetë e bukur do ishte sikur me hek ton telefonat për një 20 ditë. Si ishin rref kur me njëri. Hmm? Nuk ishim zonë me njëri kur. Jo, pa të kapi me ke. Për zonë. Ose s'do kishim mundësi me bota lavera. Ja, e ban lokale, ban rrugë, ban trafik, ban gjithë kon njëri që e kanë gjak, e kanë gjak, o. E bjen. Po jo, se s'vje koha. S'ke ku me po dalavere, tha ky, tha ai, se këto fusin Po, shumë. po, qetësi, jo, me shku me hek telefonat qetësohesh, e merr, shkon shihen familjen, shihen fëmijën, shihen, o, po, nuk takona ma me kushenje me njerëz tu, nuk shoh. E, vlla, i takohesh po deshe, po s'deshe E s'takohesh. kuptoj, o, por po s'ka i njëjtin problem ku allai, sikur e ke ti, nuk e di e kuptoj, është për të tonë kjo, nuk është për mua, për ty, është për tonë botën. Po dhe ata që s'bojnë live, o vlla. Vlla, gjë këtu. Ai që do, gje mundësin. Ai që s'do, gje arsye. Kupto? Po gusti, respekt. E kuptoj çfarë thu ti më burr, po. Tash a bon, a hin kry kjo platformë mutit, kjo TikTok, kjo YouTube, çka dush thuj, s'e në senet, po flas telefonat në përgjithësi, jo vetëm TikToku. Respekt. A shqiptar ka këtu i zoti, po respekt. Mos më thënë ujë. Virus a bo, me tonë drejtën a bo virus. Po jo, po para me ne ti amo çfarë mund çfarë pushimit mund të bash 20 ditë pa telefon. Pushimit mund të bash 20 ditë pa telefon. Pushimit mund të bash 20 ditë pa telefon. Kjo ardhë si me porosi. Pse? Po kështu është i muhabet. Verona, me ditë ku e ke problemin ti? Oh, Se ti ma katër telefona. Ma i një e oh me. Ma i ti mësuar e la. Ha, pa i ti mësuar. Me të thënë drejtën, ku din ti se maj katër? Pa të shoh nga gjeste që bë. Ku i hunë sy ti e këtu e. Faleminderit, o, Luka. Respekt, valla. Respekt, valla. Respekt, valla. Me të thënë drejtën, ozë 1-2 muaj si preku fare vetëm për kamerat, kur jam jashtë. Si më kanë? E kam jam fiksu, më ne të i këshyrë online. Auguste, faleminderit, live. Rrugë zoti. Ja 3-4 një të një 3-4 gjithë. I do në makinë kam jam fiksu me shkru di pse, fiksim kot. Hajde këtora në motopajtim, dhe këtora për mashkull, thaft krahi. Faleminderit me të zonë. Zonë, po të respekt. Tash, le të s'kam pas punë me ta, unë s'kam punë me ta. A di sa më pëlqeni jo dhe për po tipa se si një zot me ti dalë familjes tuj zot e po i del një zot e stradës shqiptare. Ne u të thafshin krah. Zhëtërima. Rëp mja u kap nusën për krah e s'lëvizni e deli me i dalë zot e stradës. Zot Sa i bukur. Sa i bukur po dukem sot më. Nga si e ndaj me mu, unë jam shumë i shëmtu. Në kjo ka të bom, jo ka të bom. Se kështu më duket veti edhe mu kur hi me figurën. I madhi o. O zotni, unë jam vlla me ata si më ngjason. Busta respekt. Jam vlla me njerëz si puthën buzë burra në veti. Okej? Ma fiksu se. Qa ke, qa ke për mësu me Po jena vllazën, nuk më thu dot mu vllazën, në shokun vlla jam me të se ti i përshtatesh kulturës, rregullave shqiptarëve, atë kam vllazën prej ka do të jesh, nuk e di sa më kupton. Po qoftë prej komshi me mu, prej Dukagjini, qoftë komshi, në qoftë se të pëlqen me po, edhe mu puth me burrën buzë, mu nuk më kam vlla o shok, shti dhe kam unë me ty. Çfarë vllai të kam unë ty? Hajt pajtim tash. Vllezën, vllezën është jena të gjithë shqiptarë, thot ai më vllezë, do thot për po, po. Jena të gjithë shqiptarë, po shqiptarë nuk bën veç një pasaportë, o, jo, s'ban. Po, mirë, më breza, një gjë këtu, Gusto, faleminderit, një gjë këtu vlleta. Njoni është arkitekt, tjetri është futbollist, tjetri është kriminal, njoni është skafist, njoni është Basketbollist. Njëri është bëzqim, secili ka zgjedhjet e veta. Këtë punit shok, unë nuk mund të them, nuk mund ta bëj. Ne dum s'dum. Nuk kam zë me ta le t'i bin sa don shok, por mu po unë nuk krenohem me të. Po ti krenohu me ata që ke qejf apo ti? Po pra, pikërisht, pikërisht. Në qoftë se me arkitektin krenohem, me trimin po themi krenohem, me këtë s'krenohem, me këtë turpruhem. Tani unë nuk Të krenohem dot ty me një pederast. Në qoftë se ti më thu mos ma prek pederastin, unë nuk të bëj më të mirë se pederastin. E kam vlla. A më kupton? Nuk më do të referu ty, po. Po vlla. I daç, daç tuj e kam, daç se kam, ne i kemi se i kemi. Pa nesë, për tani në vlla, respekt. O, o kusha. E të më gjuhet se më ka ikë internet njëni. Po të gjoj, vlla. Okej. Në qoftë se ti ma sha lek Dukagjinin, a e të më gjuhet vllajnë, e kam po shaka, këtu mu më prek, më prek, më prek, sinqerisht, se them, një mos bro, se mirë kulturën, mirë rrajt, themelet i kam prej aty, a e din, s'di si me ta spjegu, unë jo se i ngjasoj atij, se s'i ngjasoj as 1%. Po thjesht. Po çfarë lidhje ka Lek Dukagjini? Lutem, a mund a po mirë, është legjend. Ka lidhje asnjë muhabet. Jo, asnjë muhabet i lanë për gjysmë nuk ka lidhje. Tani, po. shife, aty janë themelet e tona, janë gjysh është gjysh, kanë qenë pothuajse ai, pavarësisht se sa kanë pas famën e tij, për shembull, njohurinë e tij, sa dush. Tani, më del një pederast, Më thojza, prej krahinës teme, vlla, prej venit tem, oshe, kërë nështë e komshi, nërë, ku dush që, ku dush më me një plazhe, une, që se ti thu, e shanë atë, une nuk i dal dot zot, vlla, se në momentin që i dal zot, e i thu, kur të shash ata e të më sha dhe mue, e të më sha tonë krahinën teme, kusho, une, në që se analizën, Hollësisht muhabetin jam tu çu ton krahinën e ton lagjen edhe veten deri në nivelin e tij. Pra jena tu thonë se jena ton se ai. Analizoje imtësisht ti se je djalë i zgjuar edhe kupton a është a s'është ashtu si të them. Jo, po të kuptoj ty se çfarë do me thonë. Po muhabeti është këtu. Tani, i mirë i keq, Bythqiri i fortë, ai është joni. Jo, jemi, s'është. Po është i vendit tonë, shok, ku do ta çojmë? E, Pjerë dhe në tanë, vend tonë ka dhe shkije, burë. Qa e të folë, më shok, këna edhe shkije në për vendet tona. Nuk po flasim për shkijën e vllas. Po, kje shkije vend tonë, pra me pasaport tane, me pasaport teme. Po, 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 nuk po flasim as për nuk po flas as për grek, as për turq, nuk po flas, nuk po flas për këta. Jo, jo, nuk janë të njëjtë. Nuk janë. Kjo më kënaq fare. Janë turq. Po, po, po distancohem. A më kuptë shokën? Edhe që, se ti, je, e di pse të kam studiu shumë, edhe je kanë i përzim në stradë. I do më thonë i përzim, do më thonë, ke nejtë me 15 njerëz të stradës, mirë po ke ditë me majtë pozicionin tënd. Në qoftë se unë kam fol diçka për njënin, ti ke ditë me majtë atë argumentit dhe mu shku të sene një të gjanat i kam vlerësu. Tani, ti sëm merr dot peshën e tjetrit në shpinë kusho. Peshën e madhe. Shumë bukur. Atë pra, po mirë pa, edhe ne, edhe ne nuk e mbajmë peshën e Sha Luiz Ejllin, Luiz Ejllin, Luiz. Po ç'pun ka unë me Luiz Ejllin? Hama, hama ja futa kot, se s'kel punë tjerë sonë, po unë e kam prej Dukagjinit, më bën më thonë, ja që është ai Pedrason, nuk të kundërshtoj dot, nuk në qoftë se foli shumë, më shok thotë Jo, po e kam Dukagjin, po shok unë Dukagjin, fal se kam ditë se unë për Dukagjin se kam një herë se i lyj flok. Ma dhim muhabetin, s'mund fol, jo shok. Tani tavolina i ka argumente. He, Pjerrën ta prej ka argumente. Nuk ka lidhje nga je, o, o brother, nuk ka lidhje nga je, më vllai. Ka lidhje se kush je, çfarë përfaqëson ti. Duhet jesh i matën, je Dibran ti më duket as. Apo? Po. A janë shumë shkatë Dibran tavolin, në muhabet, i kam njohë se janë shumë çuna zot në rrugë. Po. Tani tavolina i ka këto muhabete, shok unë nuk t'i del zot do kur ta shash ti Luizin se mu ma myll gojën ti. Edhe ma myll me drejt. Po, e, mos e shaj se kam Dukagjin, më fal pra për Zotin, se kam ditë pse Dukagjin si t'i lynë flok. Ma dhive mu, ma fute. Qa të them unë tani ty? Qa të them, o? Po, Gjo, o vlla se ti je ti je Po se malok, jemi të po je i pus trash. muhabetin, o shok. Por ti je malok, po je shumë i trash. Malok jam edhe unë. Jo, dhe për të më më prem se më nën ti. Po në vllenta. Muhabeti është, o vlla, nuk është nuk të bë pederast se lyve flokë. Oh, pederast të bëjnë shumë sene edhe jem dakord me ty që ku i të desh me dal, po problemi është se Po, po ta them, nuk të bë pederast as floku, a, edhe ata që vijnë në i vath, nuk janë pederast, në shok. Po jo, më shok, po nuk janë as për të mburr. Po nuk ka lidhje më vlla se ka çuna gangstera që Ja, kanë të pra vath. mos u bazo te kultura jonë, bu. Bazo te kultura jote si individ edhe është ne. Maraj. Po jo, po, po çfarë lidhje ka, jena në 2025, më brother. Nuk jena në kohën e pushkës. Pastaj, o vllai, edhe, edhe herojt shumë kombeve kanë qenë pederasta. E kanë qenë gangstera. Nëse kanë të qesë do gjana dikuj. Do të më hangre po kolës. Ha, ha. Ku e të shku tani e shok? Hej, sa kanë të kryej një punë, se në të më prej çunët. Dhe e krye dhe sa i forti edhe live i krye punë. Se qa kam gabu unë, ose më të ditë me vepru unë, a diçka. E, e herë më heken që s'ka null, se njëri për shembull ke 8 muaj rreth shtëpie ti, i bën 3-4 muaj, 5 muaj fillojnë me ti liru senet. Vashk, dje kanë ardhë shku kompletin i tu. Mi kanë hek 2 orë. I kisha 2 orë para dite, të rrëmba, jo 2 orë mas dite. Mi heken 2 orë, mi heken krejt. Që të hoqë? Mos ka emra surveillanca. 2 orë liri, jo vlla. Që ku e ke? Që ku thotë? Nën pju. Mos se s'po du me dalë emra sene, se s'di zë për apo. Aman lehi se saj. Po nejse, Le, më, po i ha, nejse s'po na duhet zë. Nejse s'po nga zjerë adresa emra sene. Edhe, dhe më thonë, i kam pas 2 orë para dite, 2 orë mas dite. Liri. Tani, mas gjithsaj kohë e merren mu më bën disa vrejtje me hekën edhe 2 orë që mas ditës ma hekën. Po qa vrejti po? Këna qenë në shtëpi, s'ke qenë në shtëpi mirë, po unë në shtëpi s'mundën, mu më kishin kthy mren. 20 herë deri tash. Mirë, po çdo drejtore, që thosha në përpara, për çdo drejtore, çdo derë, çdo milim të shtëpisë e kanë rrethu me në Dhe din? Edhe tani, sa herë bundojnë me bënë e sën i thëmë kushë, mos e vret, mos e mërzitni, unë nuk e kam thyer arrestin kurrë. Merrni kamerat qysh ditën e parë deri më sot analizoni. Edhe e dinë se mrapa nuk se di se sa am kupton ajo. Edhe thonë leva e lesh, e mbojnë për etje kena qenë, thonë se na përgjigj. Por deri më sot analizoni. Edhe e dinë se mrapa nuk se di se sa am kupton ajo. Edhe thonë leva e lesh, e mbojnë për etje kena qenë, thonë se na përgjigj. Rajnë, o kushë, nuk është e vërtet, po sha zotin e madh. Thonë, kujdesem shumë se nga që e di se a më kanë punë shënjestër, bu. E kam qenë live sot, betohem për 3, 30 minuta 3 herë. Kanë në live, se s'po ta rraj një fjalë, është tepër, o burr. Edhe tu ke marrë parasysh se me familjar, me fëmijë, me nanë, me gru, me nuk bën o burr një familje shkosh e ti plasësh më në 3 herë në 30 minuta. Është e tepër. E qa thajnë ku vi? Po si zonë kontroll thot, sen Qa kontroll, qa... fizik, shtëpis, ç'a të donë ata? E ke me liz, nuk ka të thy lizin, ai po thjesht mase të pra. Ti me ligje, po edhe në burg, edhe në burg nuk bo me të ardhë dy herë në ditë me të Po, kontrollu. firmos, pra se me dalë në shtëpi e firmos. Edhe familja jote me ligjet e reja firmos që shteti tani në rastin e momentit që hyn në shtëpi një individ në atë shtëpi, ka drejt hyn pa limit, si të don. Mirë po, mësoj avokati tani në çka kam bo. E kam blindu në kasaforta, kam mu kasaforta shumë. Edhe nuk vetëm kasafortën s'mundet me të hap duke marrë parasysh se nusja mundet me thonë a jemja, kjo është e jemja, kjo është e jemja. Është gjë personale, nuk e lanë së burrit të të më po kasafortën, jo ty. A din? Edhe vetëm kasaforta, vetëm kasaforta s'mundet me i hap. Qa thë? Ja, absolut. Mësoj avokati, se kam kënë të lytë menç. Tani, e, thot, biles mua me nonën ishin të rrajt e ditë gati. Ama që se kasaforti, thote. E thotë, nonën, së kam kodin është e re, se kënena, nena, gati e pa të rrajt me hapi. Shkoj tash, çka keni më shok, tash thirrëm avokatin, tash na zë personale, nonë, se sa jemi. S'pun kemi kasafortin e nonës. E, ja boni mashallah ik. Se po ja hape vetje budall, a din? Po, pun tjetër. Nuk jam racista, por, po unë jetoj në një zonë shumë pasanik, sho, Olz. Është kështjell, si me ta thonë ty, janë shumë antike, shumë e pasur. Si janë pak, e mi vetë janë, a din? 1000 banorë, janë shumë e pasur, a nivel i lartë, jena vetëm 5 familje shqiptarësh, edhe asi romen, asi marokin, asi lloj senit sa tjetër. Edhe vetëm të familjen tonë ndjet njerëz të mirë që i kanë sjellë na, një një tjetrin domethënë. Edhe mos më e thot, i vdek familja Rensit o best, nëse do me e vuni këtë pikë edhe shnet, natën e mirë, i vdek familja Rensit me kancer në zemër, kur të rajën e veç mos më rëmë burg. Edhe këta, po ta bëj bëjë në 70 vjet, kazerma, jo Novi është afër Novit, jo Novi, e, kazerma ku jetoj unë, nuk kanë arrestu një njeri. O vlla, s'di si me ta spjegu. Në 50 vite në qoftë se kanë vu pranga dikujt. Apo kjo kazermë po flas, jo rreth, shumë. Kjo zonë po thonë. Lagje. Nuk kanë pas një diçka të sen, o vlla, nuk kanë pas një rast, as bile u duket diçka interesant të në u, këna një njeri e rëshpia, bile kënaqen të artëm, se s'kin qa me bo, si se me ta spjegu. Nuk kanë Milano shok se të harrojnë se të kanë rëshpia. Okej, he. Ok, nuk është në Milano, që për shembull në Milano harrojnë që se të kanë fare, o vlla, se ekziston, s'din a a din se kanë me 100.000, edhe se. Okej, okay, Po, bëse të pas se kam, kam dy të reaksione. Kam bes. Se kam mërzitur, mërzitur të vërë. Edhe si thash unë ty, Ol, se ti i kupton. Janë 30 karabinieri aty, 40 që punojnë me turne, se një rrejnë, o dy. Ditën e kanë për detyrë se të më marrë rrugë, o shok. Veç dashë me vunë i gjobë në rrugë, inshallah e gjenë, se janë nga që janë qytetarë shumë shumë i burët me, që më nuk bojnë as sen, as pas rryp nuk ecin. Se di se sa i do këtu. Nuk kanë arrestu njeri kur as si sen. Maksi. U ktheve Maksi, erdhe. Ha kusha? Prapë se ke taku ala? Por këtë familje s'la nam për ata njerë. Me të vërtet janë djemë mirë, unë e di se dajt e ti i ka, dajt i ka burra. Ti dajt, po ti, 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 hajt, hajt se pe i marrë dhe. Ti dajt se ke burra, re, po hajt mu. He, o burr, shoku. Pa, që është korrektësia më rëndë? Gja madhe, o vlla. U ka Palestina, më. Qa ka me ba në Palestinë, sa? Qa bo? E qa ka me ba në Palestinë, sani? A të thashën, këri më dhe këtë, pra të rritë zotë. Viteve 90 që kanë bo në Itali. Italia s'falë kurrë. Ne ka dhe ligjet pa logjikshme krejt. Po, të rrej robi, po arsye që. Kush në të rrej të Klevis? Kush të rrej të kusha? Për mua ke? Jo, nëse s're shumë, nuk re shumë. Po zë da mu i do të më pse rrej tash apo nuk tash kam miliarda valla, çfarë folan? Po rrej ti se i ardhe shtëpia, thënë. Jem të rrejt që më në shtëpi? A e këtë punë e bo kush? Mos ke, mos ke bo nej plan me bo nej goditje, thuj jam rreth shtëpiash. Aha. Po mirë, pse më vjen karabinier për çdo ditë? Po ku i thret vetë, ke që nga që ke 20 vjetë aty i thua, i pimi kafe. Ha? Po, qa s'bova ki, se je ujku vjetër ti. E për çka më rrejt? Do me kap në i rast time në një, pa le të ke punë në gjonë. Thu, Pesë muaj pa dalë prej shtëpie, a e rri për qef? Po Sela, po Sela, morovi, Po jo, se la ka më keson. E, për momentin do më thonë ai s'del hiç. Si më keq se ty. S'del, unë i kam tani, me ulën, prej në katër, me ulën dyja, mo dal dyja, ai s'del hiç. Kur mund t'i lirohet aty? Po ti Ai del ka se më je me liru letra. më shpejt son. Po ti je me letra, po bëna del. Je me familje. E po pra, kam, nuk kam rrezikshmëri ikje. Po po me Xela, po me Xela për shembull, çfarë bën? Nuk rren, jo, po. Sela ka rrezikshmëri ikje burr. Se ti e din si e quhet, në italisht pericolo di fuga, kurse nuk e di si thotë rrezikshmëri. Po mirë, Selës, a ja kanë marrë pasaportën? Çka ka lidhje, s'merr kush pasaportë në Itali, është? Pse e ka pasaportën me vete? Po, mos zotni, si ta marrkan pasaportën ty? Këtu në Spanjë marrin pasaportën, është. Jo të betohem në Itali as në burg përjetshëm, s'ta, nuk e di në burg përjetshëm, zot na ruaj, s'kam punë me burg Jo, përjetshëm. burg përjetshëm, jo, kur të nxjerrin. Apo po, Jo, kur të nxjerrin. absolut, jo. Ha, unë e kam aty pasaportën. Ha. Po ti e ke se ti ke shtëpinë aty ku të shkosh. Pikërisht, unë nuk e kam rrezikshmërinë e ikjes prej dënimit, kurse Sela, Sela ka se nga që s'është as i vendit, është i Francës, krejt. Po pra Selës, për shembull, i marrin i marrin të nejnë. Ja, ja, nuk e ka se ligj, se po ta kishte ja marrin krejtve, nuk ka lidhje. Ligji është o për tonë ose për asnjë. Po në Spanjë, në Spanjë vllai çunave kur kapen, ja marrin pasaportën, i lejnë kështu të lira, kupton. Jo, pra, se ka, Italia se ka me të marrë dokument, kur? Nuk kam ngju një herë që i ka marrë dokumentin në Itali, mund të jetë, se nuk e vej, nuk foli, unë, unë po them me rastet që kam pa unë, s'ka ndodhur një herë me të marrë pasaportën. Në Amerikë kam ngju, nëpër filma, bile, s'kam pa asë atje, se i marrin dokumentin. Nuk s'e di për atë. A, në Spanjë dhe në Francë ta marrin, thuhet. Në Spanjë dhe në Francë, thot, ta mbajnë. Okej, kurse në Itali, s'e kam ngju, ama mu s'më ka rastis kurrë, jashtë dhe jo, po, në ngju s'e kam. Në Itali jo. Unë e di që ta marrë. Ku në Itali? Jo, o vlo. Kur je shtetas i huaj. O shok, për zotin jetë teme s'ma kanë marrë. Kur një jetë? E jo. Unë e di që ta marrë kur je shtetas i huaj. O, s'ka shans. Dokumentat në Itali hyjnë te senet personale, s'ka drejt me t'i prekur. Nuk është as për shkak hetimit një sekuestrimi dokumentit, veç me kanë falso. Po pra, se të më dukë as mund të rëziohet si sonte. Të rëzime janë të rëzime, janë të marrë i punto. Ua, që më bon ata çuna? Jam të i shkrujt njonit më gjujt TikTok. E s'po më hap telefonin. Inshallah po vitë në e Allah. Qa mi... Ama qënge një tullum. Po po, do na gjysha TikTokun që më ke bërë ç'të i bona njonit i Fjala e parë që të vjen. Se Ay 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 Sa të bëllë, se më duket Qui toujours vierge. Payé pour. Call me a liar? Ju e dini qa bëm pish Qa more sa fata çuna, mo, si ka mundësi? Në vëza. E të prumë për imena kushë, ue, na kishim pas atje e lash për respekt, e lash se këta më mërzitën. Në tash në Prishtinë i kisha gati atë. Kush është tu pa, dhe? Kush është tu pa, dhe? Thot njoni mos po shumë, thot se i ke tu pa. Po të shofin, mos po të hatale. Qa po flasin, një, dhe? Ne jemi halli madh, valla. A po ve kozakun? Qa i thënë kozakun, dhe? Kam i vëra tombë. E ka bo vete, po e ka bo me skema. Po këta kamerë më shef, pra. Në kamerë më shef, të kusha. Ta... Ti ka i mirë kjo Roni me marrë doreza. Ha? Ti ke i mirë ti kushë me marrë doreza. Ti ke i mirë me pas doreza. Po që. Sa le kanë fitu, i kanë bo një 6 fitore më rrë. Po, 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 po. Ku e shef li ata? Po e kanë qitë një YouTube, po kanë bo kamerë më shef. I kanë bo kozakut kamerë të shef? Po. Sa thua? Si Po, më mua- çoj menja mu? E morën peng, pra. Qa i thonë kozakut, do ju fus në burg? Jo, do ju vras tonëve. Ah, mirë që si ka thonë, do ju fus në burg. Jo më ka qyt kozaku, i ka, i ka therë. Shqelë ma po. Sa veta janë? Tre këta. Po kush, me të thonë drejtën, o kush e di qa plani ka? Hmm. Ka një plan biznesi. Ha? Blenja dy makina funerali, Hmm? një do ta më përmena përmena Shqipërisë, Ha? një do ta kem për Europë. Po qa mund vinë? Ja dhe kush do vrasin e njoni këtu, unë do t'i bëj varrimin. Për vrasje po thua? Që vrasje, unë do t'i bëj varrimin, kur të vdesin e një TikToku do A t'i bëj flekët e varrimin. siguracionit makinës nuk i nxjerr. Po si dihet o kush tani është nxehtë situata. Për zotën jo. Hajde në ambulancë, kisha besu, hajde. Se mund të ketë në një Po që da, të rrahet. po kam edhe ambulancë, ajo o vllai kur bëhet, kur vdes tjetri ti shkon me ambulancë, vllai që i bëhet autopsitë e gjonat, e kupton. Ambulancë po, kush, se të kisha si punë bëllën, për tjetër këto, Do të thonë ka ambulanca, do na kishte bë punë ti. pa për të varrezët e s'ka shans kush, as s'u i herë. Kush o gjeka deri ka ambulanca, bre, bre, s'na kry ka punë. Duhet me gjetë Ja, për të klient atje. ambulanca po, të kisha, të kisha si në punë, he, e din se të dy, dy të rave, e din qahet. Duhet kisha duhet me gjetë ndonjë punë tjetër, vllai, s'na ec ka kjo. Edhe komentuesit po thonë do ngelesh pa punë. Për zotën e madh po. As bile zdesa me të thonë me ta për i shefin fort tash as lek të sigurimit kerrit nuk e nxjerr. Jo mo me fitu gjë. Do thonë zdesa me të thonë lesë e lënë, om, po hajde. Do me thonë punë pa fitim, vari lesht. O shok, po je vrasje TikTokut, para se këllë vrasje të vërteta, se në të u bo mo, se dhe çka flasin lajmet ka 10 vjet për i vrasje, se në të vërtet 3-4 vrasje të u bon ton vitin. Po si, tre veta u vran para javësh, këtë javë janë vra tre veta, miku. Pa hema se që është tanë vitin, se, se di se në bon, po që është kalu për zotën, ka qenë pak Ka të raste, ka raste, ka ardhë, ka, ka ngrit fuqin, ka bo shtetin, Gjatë Edi Rama. Po, ja, ja s'ka lidhje për shtetin e Tiranës. Punimi jam edhe njerëzit janë pak janë janë kanë bërë dy tre hapa përpara edhe nuk është vrasja zgjidhja e një problemit. O. Po normal, normal. Janë ca që duan veç degeneru. Po për zotin e madh nuk ja vlen me vra telefonropit. Këtë ta kesh për mirë. Unë vras në që se më ke vra babën të vras o shokë dhe të vras me 300 pluma që bashkë meriton me të vras, je burr. Po s'vrahet njeri për shtë jo pse më shtirë, jo pse më pave, jo pse më shtirë, jo po se se merito plumin ajo, është plumja diçka e madhe o shok, je tu nderu tjetrit kur ti bish plum. A di ti sa nder? Nuk ka degjenerim. Më kanë mërzit njerëz. Më vraf Zoti më mërzitën. Qa më bani më njeri? Po jo, është shok, jo kështu. O kush o ka 3 orë ata që në lanë me prit çunat aty, o, po sikur po bojnë shaka. Merre ti një herë, po s'di që për zotë ma, më lanë, me kanë lanë çunat në midis rrugës të prit, tash 2 orë gjysmë vraftë i lumi zot, as hapin telefonin, as thejnë përgjigje, as gjë. Erdhëm, erdhëm, më thashën pa një orë, tash s'e di jo. Në mojnë qasë, më kisha më shku në Prishtinë, kisha kryer fillë, në që se po të kuptohet. Mojnë qafë. Hmm. Përshëndetje. O, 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 çao kusho.